Publikimi i pagave të punonjësve në sektorin publik dhe privat duket se ka trazuar atmosferën në ambientet e punës. Tregu shqiptar i punës vuan prej kohësh nga fenomene si pagat e ulta, pamundësia për të promovuar, mungesa e meritokracisë dhe duket se ngjarja e fundit ekspozon më shumë këto problematika. Si do të influencojë rrjedhja e të dhënave në marrëdhëniet mes punonjësve? Në marrëdhëniet mes epror dhe vartës. Më gjithësisht do diskutojmë me profesorin e nderuar, mikun e ekranit shqiptar, zotin Gzim Tushi. Si fillim, profesor, duket se vllai i madh na sheh të gjithëve. Jetojmë në kohën e një, le të themi, marrëdhënie disi çuditshme midis institucioneve dhe personave të cilët punojnë punëmarrësve etj. Etj. Pa diskutim, ne jetojmë në një epokë të re dhe të paktën në këtë shekull dy fenomene, sikurse janë globalizimi dhe digitalizimi, janë dy fenomene të përbotshme të cilat i kanë dhënë ndryshim trajtave klasike, mënyrave të vjetra, qoftë të punës, qoftë të pagës, të shpërblimit, kënaqësive, të raporteve midis anës materiale dhe anës shpirtërore. Pra ka ndodhur një revolucion jashtëzakonisht i madh në këtë shekull dhe kjo domosdoshmë do të sjellë dhe turbulenca, do të cilë dhe shqetsime, madje dhe perturbacione, si kurse është rasti i fundit që ndodhi në shoqërinë tonë, ku nga një veprim të themi i qëllimshëm apo aksidental, u evidentuan të dhënat e pagave dhe kjo nuk është thjesht një çështje teknike, po kam përshtypjen që kemi hapur kutinë e Pandorës dhe në një farë mënyrë mirë është bërë nga një anë, sepse do të diskutohen disa gjëra që janë esenciale që kanë të bëjnë me raportet e njeriut me punën, me raportet midis vlerës, meritës dhe shpërblimit dhe shumë gjëra të tjera të cilat kanë të bëjnë sikurse janë raportet gjinore në pagesë, sepse ajo tabela tregoi shumë gjëra dhe unë mendoj që nëse do ta shikojmë nga pikpamja të themi sociologjike, do të kuptojmë që brenda kësaj tabele janë të sintetizuara shumë kontradikta, shumë anomali të jetës shoqërore të sotshme. Por janë dhe shumë gjëra që tregojnë se shoqëria akoma nuk është e përgatitur për t'i kuptuar drejt ndryshimet që kanë ndodhur, që janë ndryshime të jashtëzakonshme fakti që kemi kaluar nga një shoqëri e dikurshme, barazitariste, totalitariste, e niveluar në sistemin e pagave pa ambicie, pa synime për karrierë, pa synime për pasuri, për para, për mirëqenie, por një shoqëri e cila vlerësonte si vlerë morale faktin që njeriu duhet punonte dhe duhet të shpërblej në mënyrë fikse dhe ai s'duhet pretendonte për më tepër. Profesor, megjithatë unë mendoj, a kemi kaluar realisht, sepse nëse shohim të dhënat, ato dhëna që u publikuan, do të shohim se shumë individ marrin një rrog dhe janë thuajse të barabartë. Ndërkohë është një përqindje shumë e vogël ajo që te i kalon, le të themi, dhe na çudit. Unë mendoj që ka aty në atë sistemin e pagave që është në atë tabel, ka gjëra që të çuditsin, po ka dhe gjëra që duhet na ndihmojnë që të mësojmë ta pranojmë faktin që jetojmë në një shoqëri të diversifikuar, ku marrëdhëniet e njerëzit me punën janë marrëdhënie të personalizuara dhe do të thotë që dhe paga do të jetë personalizuar. Procesi i personalizimit të pagave në shoqërinë liberale individualiste është një proces progresiv dhe në një farë mënyrë i shërben shoqërisë. Kjo do të thotë që për njerëz të caktuar, që sjellin vlera konsistente në shoqëri, që japin produkte të veçanta në shoqëri, ata do të paguhen do e mos ndryshe. Shikoni, ne duhet ta heqim idenë që jemi të barabartë. Njerëzit nuk janë të barabartë, as aftësitë e tyre nuk janë të barabarta. Njerëzit janë të diversifikuar. Ajo që ne kërkojmë dhe që kërkon shoqëria dhe që duhet kërkojë shoqëria është që natyrisht për punë që është e barabartë si vlerë, duhet këtë dhe pagë të barabartë, sepse këto pagat e personalizuara për individ të veçantë kanë gjallur sensibilitet shumë të madh në jetën e shoqërisë sotshme. Në këtë kontekst unë do të thosha që ky është njeriu i kohës sotshme. Është një njeri që synon anën materiale, synon pagën, synon karrierën. Këto janë elemente shumë të rëndësishme. Unë e di që ky është ka një shqetësim që ky njeriu materialist dhe postmaterialist i dhën pas paras, pas konsumit, pas qefit, pas suksesit, e ka qëllim në vetvete, po kjo është jeta e sotshme dhe këto janë tiparet e njeriut postmodern. Ndërkaq, unë mendoj që tabela e pagave nuk nxori vetëm këtë anë, domethënë
në shfaqjen e prirjes egalitariste që ka shoqëria shqiptare dhe unë të jeni të sigur që egalitarizmi ose tendenca për të qenë të barabartë është akoma e rrënjosur thellë në mentalitetin e shoqërisë tonë. Është shumë e thellë sepse është një kancer i trashëguar nga shoqëria komuniste, në të cilën gjithçka ishte në dorë të shtetit, marzhi i pagave ishte 2-1 dhe s'mund të lëviste asnjëherë një njeri të punonte sa të donte, të ishte i shquar, të jepte produkte nga nuk mund të ndryshonte. Pra, e para është kjo, por tabela e pagave ka treguar dhe një gjë tjetër që ka të bëjë me një lloj të themi padrejtësie sociale. Ta ndajmë logjikën, të kuptojnë njerëzit më mirë. Pabarazia sociale është tjetër gjë dhe padrejtësia sociale është tjetër gjë. Pa diskutim, profesor. Por unë ajo që thash pak më parë, nuk ka një piramidë, profesor, ku të nisi gradualisht nga jo paga më vogël tek një pagë më e madhe. Rritja është drastike. Vjen një moment kur shkon shumë lart ajo kurba e pagave. Ndërkohë që masa e madhe është njësoj. Pa diskutim, në këtë aspekt, kjo tabelë pagave duhet ta vëjë shtetin edhe institucionet e tjera që kanë observatorët, po nuk e di, në ka shteti shqiptar një observator preciz për të bërë diskutimin e nivelit të pagave, sepse duhet parë ky raporti i mënyrës se si rriten pagat, sepse në fund të fundit në një shoqëri të drejtë, në një shoqëri që ka drejtësi sociale, po jo barazi sociale, të kuptohemi prapë, duhet këtë një raport të caktuar midis pagës minimale, minimumit jetik, pensionit, pagës mesatare dhe pagës maksimale. Sepse në fund të fundit, në qose në shoqërinë liberale, në ekonominë liberale tregut, pagat nuk i vendos qeveria, sidomos në sektorin privat, po i vendos tregu. Pra në këtë kontekst unë jam dakord me faktin që për një njeri super të aftë, kur unë, një inxhinier i IT-s që punon në bankë dhe kryen procese jashtëzakonisht dhe mban përgjegjësi shumë të rëndësishme, apo në sektor të tjerë të jetës paga e tij mund të jetë disa herë më e madhe se paga e punonjësve të tjerë. Por nuk është normale që për punonjës që punojnë në të njëjtën punë dhe kryejnë të njëjtën punë dhe japin të njëjtin produkt dhe rezultati kanë paga të diferencuara në mënyrë skandaloze. Dhe kjo është padrejtësi sociale. Kjo ka të bëjë pastaj me aspektet e nepotizmit, me aspektet të tjera që janë që sjellin këtë diferencim. Dhe po të vini re, në këtë sistemin e tabelën e pagave, një nga anomalitë që më ka rënë në sy është prania e jashtëzakonshme e këshilltarëve të personaliteteve të shtetit, të numrit të cilëve është i pajustifikuar për një Shqipëri 2.7 milionëshe, i pajustifikuar. Dhe unë ju garantoj që një pjesë e tyre nuk janë këshilltarë, po ato janë paga të planifikuara si qoka për t'ia u dhënë disa njerëzve të saktuar, të cilët janë pjesë e oborit politik. Dhe kjo është një mënyrë nepotike e shpërblimit. Nuk duhet i akuzoj të gjithë këshilltarët, se ka prej tyre, një prej tyre i ka miq, janë shumë të mirë, janë njerëz që zotrojnë pushtetin e dijes dhe janë vërtet këshilltar shumë të mirë për autoritetet dhe ata duhet paguhen do e mos sipas tabelës së pagave. Por shqetësimi për mua është fakti që ne në këtë shoqëri që nuk ka aq shumë dhjam për të bërë këtë diferencim eksentrik të pagave, të pagës minimale me pagën super maksimale, është duhet parë me kujdes. Sepse keni parasysh që nuk mund të jetë normale nëse njëri merr 20 milion lekë në muaj dhe kur paga minimale e një punojësi që punon 8 orë, që nga pastrusi deri tek roja i policisë, ku diun, plot sektor të tjerë marrin 300 mijë lekë shtëvjetër. Apo nuk është normale kur pensioni i një mase shumë të madhe të 68.000, 680.000 më falni, pensionistëve që ka ky vend është të rrotull 150.000 dhe paga dhe pensioni mesatar është akoma i ulët. Pra do të thotë që kjo do e mos do sjell shqetësime. Dhe unë do të theksoj disa shqetësime sociale që do duken, sikur se janë rivaliteti profesional midis njerëzve. Kjo mund të çojë në uljen e rendimentit të punës, në mërzitjen e atyre njerëzve që kuptojnë se për të njëjtën punë janë paguar shumë më pak se kolegu i tyre. Po kjo mund të ngjalli dhe forma të tjera, sikur se zilia. Dhe ju e dini që shoqëria jonë i ka të theksuar disa nga këto negacionet, që vinë përsëri prapë nga sistemi i kaluar barazitarist dhe komunitarist, dhe në një farë mënyrë njerëzit kërkojnë që kanë zili ndaj pagës së tjetrit. Unë jam dakord me faktin që njeriu duhet të jetë ambicioz, sepse ne nganjëherë ngatrojmë zilin me ambicie dhe kjo përzierja e këtij kazanit me lugën e vogël të kafes sociale na sjell probleme, na sjell turbulenca në jetën tonë. Njeriu që nuk është ambicioz, që nuk ka synime në jetë, që nuk synon karrierë, para, sukses, nuk është normale, nuk mund të jetë,
sepse këto ditë kam vënë re që një pjesë e atyre që bëjnë filozofin e pagave dhe që po diskutojnë janë ose njerëz vanitoz, njerëz përgjithsisht që nuk e han punën, që rrin klubeve dhe bëjnë diskutime, ndërkaq kur njerëzit e tjerë punojnë dhjetësinë, japin kontribute. Prandaj ne nuk mund të frym kësaj ane dhe unë besoj që edhe media duhet ta rregulloj balancën midis faktit që po ka një lloj padrejtësie sociale në sistemin e pagave, por kjo nuk do të thotë që ne duhet të kthehemi mbrapa tek sistemi i kaluar dhe të kuptojmë një barazitarizëm egalitarist të pagave në Shqipëri. Profesor, një fakt që bie në sy është se listën për nga le të themi pagat më të larta e kryesojnë qytetarët huaj, cilët drejtojnë kompani, drejtojnë sektorin privat në vend. Si shikoni praninë të huajve me paga më të larta në raport me shqiptarët? Në parim nuk e shikoj gjë të keqe, sepse tregu i punës është global, edhe në një farë mënyre, siç e shikoni, edhe çunat dhe gocat tona kanë ikur dhe punojnë në Perëndim dhe një pjesë prej tyre kanë filluar të jenë në përposte menaxheriale dhe paguhen jashtëzakonisht mirë, paguhen njësoj si amerikanët, si francezët, si italianët, si anglezët e tjerë e tjerë. Por njësoj. Dhe kjo është një merit e madhe. Një pjesë prej tyre po, një pjesë prej tyre po, megjithë që duhet ta pranojmë që këtu është fjala për ata që shkojnë me status në tregun e punës në Perëndim. Ndërsa ata që janë këtu dikushët dhe atje shkojnë pastaj nga inxhinier elektronik, të themi këtu apo bankier apo mësues apo pedagog universiteti dhe atje ndryshon statusin dhe bën një punë tjetër pa kualifikuar, do e mosi nuk do e marrësh atë rrogë që pretendon. Megjithë që duhet jemi të vërtetë, akoma ka diferencime dhe diskriminime në tregun ndërkombëtar të punës për sa i përket punojësve të dalluar, njerëzve të shquar që vinë nga Shqipëria apo nga vende të tjera të vendeve ish komuniste. Megjithatë, fakti që po vinë në të huajt këtu, në përgjithësi ka dy kategori që vinë këtu. Njëra e parë, një pjesë e madhe janë lëndë parë punës, si thua. Janë punëtorë të thjeshtë që bëjnë punë të zakonshme, punë të pakualifikuara, punë që nuk kërkojnë shkollime, trajnime, kualifikime etj. Etj. Këta do e mosin të paguen, pothuajsi paguen punojësit shqiptarë dhe niveli tyre është i ulët. Por këtu vinë edhe punojës të tjerë që janë të domozoshëm. Kujtun, punojës janë të kompanive të sigurimit, punojës janë të bankave, të IT-së, janë kapacitetet të cilat i ka nevojë tregu. Nuk besoj që mund të ketë, sepse gjithë debati po bëhet për një këshilltar të kryetarës së kuvendit ose të kryetarit dikurshëm të kuvendit që ka ardhur nga Perëndimi dhe që paguaj dhe ai me një rrogë goxha të madhe. Megjithatë, edhe ai ishte dikush, ka qenë dikush në Bashkimin Evropian, ka qenë personalitet, ka qenë njëri që ka drejtuar. Kështu që edhe në këtë pikë themun duhet jemi të kujdesshëm, ne nuk mund të jemi ksenofob, nuk mund t'i urrejmë ata të huaj që vinë dhe penetrojnë në tregun ton të punës me merit. Profesor, flasim vazhdimisht për barazi mes burrave dhe grave, sidomos në tregun e punës, për parësi që u jepet le të themi seksit dobët etj. Etj. Çfarë na tregon lista e pagave sa i përket kësaj? A është një pasqyrë ndoshta më mirë e situatës reale të marrëdhënieve? Tabela e pagave thash e hapi kutinë e Pandorës dhe kam përshtypjen një nga kutitë që u hapi ishte problemi i barazisë gjinore në sistemin e punës dhe të pagave. Po të shikoni dhe të lexoni me kujdes, do të shikoni që pjesën e Luanit dhe ata që kanë paga preferenciale marramëndse apo shumë të mëdha dhe super të mëdha, në përgjithësi janë meshkuj. Domethënë shumë pak femra ka që kanë paga të tilla. Dhe kjo tregon që ka akoma një pabarazi gjinore në sistemin e punës dhe në sistemin e pagave. Do të thotë që akoma, me gjithë ndryshimet që kanë ndodhur dhe duhet ta pranojmë në këtë aspekt, sidomos në trajtimin e grave të suksesshme në disa poste të rëndësishme menaxheriale dhe drejtuese, është një hap përpara. Po kjo ka është shumë pak. Shikoni, unë gjithmonë them në edhe në shkrimet e mia, nuk është fjala për të ndihmuar vetëm disa bleta mbretëresh që janë këto gratë e veçanta që kanë poste të rëndësishme dhe marrin paga të mëdha dhe që nganjëherë ato harrojnë për shoqet e kolegët e tyre sapo zën një funksion dhe një post, në qoftë se duhet të ishte shqetësuar dhe duhet ngrihej zëri këto ditë në Shqipëri, në opinionin publik, duhet të ishin gratë, po gratë, me sa duket, e kanë atë ndjenjën e narcizmit. Do më thënë, arin një rezultat për vete, kanë një pagë të mirë për këto, zën një post të rëndësishëm në qeveri, apo
në vende të tjera dhe harrojnë që kanë shoqet e tyre, kolegët e tyre, që nuk trajtohen ashtu siç duhet dhe që janë tepër larg barazisë gjinore dhe barazisë së pagave. Dhe kjo nuk është mirë. Dhe kjo është jo vetëm nuk është mirë, por kjo është e turpshme. Unë mua më vjen keq që një pjesë e atyre zonjave që kanë këto pagat e larta, dikur kanë qenë luftëtare të mëdha për çështjen e barazisë gjinore, kur kanë qenë pjesë e shoqërisë civile, kur kanë qenë pjesë në organizata të ndryshme për mbrojtjen e drejtave të grave dhe vajzave. Dhe tani që ato janë bërë barabar me meshkujt në pozicione dhe në paga, me sa duket në thojza në mënyrë metaforike, janë mashkullorizuar dhe kanë harruar që rrotull tyre janë edhe ato shoqet e tjera. Kjo është e patolerueshme. Tabela e pagave nga pikpamja e problemit gjinor është me të vërtetë shqetësuese dhe duhet vlerësuar nga opinioni publik, nga organizatat që merren me çështjet e drejtave të grave dhe vajzave në vendin tonë. Profesor, kanë kaluar disa ditë që nga rrjedhja e këtij informacioni, por duket se përtej atit asaj thashetem najës ose diskutimeve në ambjentet e punës, reaksioni, reagimi ka qenë i vakët. A do të kaloj edhe kjo ngjarje në atë arkivën e memorjes së shoqërisë shqiptare? Si shumë ngjarje tjera. Në mënyrë të pa diskutueshme, po. Kjo amnezia sociale tek ne është një nga patologjitë e të mërshme të shoqërisë tonë. Fakti që harrojmë shumë shpejt dhe nxehemi shumë shpejt dhe ftohemi pa aq shpejt. Domethënë, sa kur marrim vesh një lajm ka një reagim një turbulent gati anarkik nga njerë, kështu duke dhënë konkluzionet parakoshme të nxituara, a thua se do bëhet nami, dhe pastaj në mënyrë ka një kadencë, një ulje, një fashitje të opinionit publik, për faktin sepse në përgjithësi opinioni publik shqiptar nuk ka instrumentat e ndërtimit e të funksionimit të tij. Në një farë mënyrë, opinioni publik tutje ne vetëm krijohet nga media. Domethënë, media ka rolin e jashtëzakonshëm të sensibilitimit mediatik dhe në një farë mënyrë të ndërtim formimit të opinionit publik. Dhe kjo është një merit shumë e madhe. Me gjithë metat që mund të ketë media, e ka këtë merit dhe kjo merit i duhet njohur. Akoma më mirë mund ta bëj. Ndërsa për sa i përket pastaj ekzistencës të organizatave të shoqërisë civile apo instrumenteve të tjera që janë, që mbrojnë të drejtat e njeriut, apo ato që frenojnë, si të thuash, veprimet negative të qeverisë, apo dhe të biznesit. Dhe sidomos opozita, e cila në këto raste është jashtë binarve, në të vërtet, në opozita është përzier në kazanin e saj dhe është duke u mbytur me problemet e brendshme, dhe haron që ka ca problemet të tjera përveç faktit se kush do e marë zyrën e shqupit, apo kush do e lërë zyrën e shqupit. Të gjitha këto së bashku bëjnë që të ketë një teren i cili pasaj fillon bëhet indiferent, bëhet dhe në një farë mënyrë ju e dini që kjo mënyrë a fea komplit, do më thënë e pranimit të faktit të kryer të realiteteve, është një sëmundje madhe sociale e shoqërisë tonë. Ne nuk e kemi mekanizmin e reagimit qytetar. Unë ju them që edhe në rastet kur ka pasur reagime, këto nuk kanë qenë qytetare, më shumë kanë qenë, e dini, mos përmend shembuj, o kanë qenë anarkike, o kanë qenë manu militari dhe i kanë sjellë dëm shoqërisë. Çështja këtu është që kërkohet një debat publik. Kush do ta udhëheqi? Se ka nevojë për një debat publik të balancuar sigurisht. Parën në pozita egalitariste, po parën dhe në pozita barazitariste, po parën dhe në pozita të diskriminimit të pagave. Kush do ta udhëheqi? Kush janë liderët, jo në kuptimin individual, në kuptimin institucional, që do të flasin për këtë punë, që të kërkojnë dhe opinionin qytetar të diskutojnë për këtë punë. Natyrisht duke ruetur dhe balancat midis këtyre dy ekstremeve që përmenda pak përpara, egalitarizmit dhe padrejtësisë sociale. Po kjo nuk po ndodh tek ne dhe jam i bindur që pas vitit të ri do dalë një ngjarje tjetër se do ka pastaj në 5 janar, në 8 janar dhe besoj që do fashitet kjo çështja që është kaq shumë e rëndësishme. Sistemi i pagave është instrument shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me rendimentin e punës, me kontributet që jep njeriu. Është demoralizuese një sistem pagash i padrejtë. Dhe unë ju garantoj që një nga efektet, sipas gjykimit tim, që do të ketë ky publikim i këtyre pagave është zgjerimi i konflikteve midis njerëzve, që janë në të njëjtin sektor pune dhe kryejnë të njëjtën punë dhe marrin paga të diferencuara, pa folur pastaj për këto çështje konspirative që do krijojnë konflikte në familje për shkak se njerëz të caktuar mund ta kenë mbajtur sekret pagën ndaj bashkëshortit apo ndaj familjeve. Sigurisht të gjitha këto janë fenomene sociale që duhen analizuar, duhen diagnostikuar me shumë kujdes. Profesor, dhe një pyetje të fundit.
Nëse hedhim një vështrim jashtë Shqipërisë, personat më të paguar janë sportistët, janë artistët, janë shkencëtarët, ku ishin këto në listën tonë? Duket sikur ose s'janë ose janë në ilegalitet. Po përdor një term pak sa. Kjo është e vërtetë. Domethënë në njerëz të shquar me kontribute shumë të mëdha aty në atë tabel pagash ishin o ishin në minorancë ose ishin në një inekzistencë të plot. Dhe kjo tregon që edhe në raport me atë që është e rëndësishme që ka të bëjë me pushtetin e dijes dhe me vlerat, me sistemin e vlerave që kontribuojnë individ të veçantë, tabela është e zbalancuar. Dhe aty pagesat ishin vërtet alarmante për sa njerëz që bëjnë disa punë të cilat nuk besoj se kërkojnë ndonjë super kualifikim të madh. Qoftë njerëz që janë të botë intelektualet mediatik, po i quaj kështu se jo të gjithë janë intelektual mediatik, po hajde po e përdor këtë term, të cilët marrin rroga jashtëzakonisht të mëdha, pikërisht për shkak se në pozicionet që ata janë bëjnë një pozicion të mercenarizuar. Dhe po të shikoni edhe analistët, edhe diskutantët, edhe njerëzit që kanë këto paga, në përgjithësi janë në frontet caktuara, janë majtas dhe paguhen nga të majtët, nga bizneset e majta, nga politika e majt, janë djathas dhe paguhen nga bizneset që janë me opozitën apo i shërbejnë atyre. Në këtë kombinatorik hileqare, është spekuluar, dhe në një farë mënyrë, ata që kanë ato pagat maramëndëse, janë treguar mjeshtra të vërtet për të gjetur mekanizmat e përfitimit personal dhe kanë përfituar goxha, po kjo nuk është e drejtë, nuk është e ndershme, sepse ka njerëz të tjerë që janë, që punojnë në sektorin mineral, që janë inxhinier të shquar, shkencëtar, në fushë të dijes, ka pedagog që kanë dhënë kontribute shumë të mëdha, pagat e të cilve janë të themi poshnjarake në raport me pagat e tyre. Kështu që unë mendoj që ky vlerësimi ose rregullimi i sistemit të pagave në përputhje me sistemin e dijes, me pushtetin e dijes dhe me sistemin e vlerave është një konditë sine qua non që duhet të zgjidhet ose duhet të rishikohet. Prandaj unë mendoj që qeveria duhet ta ngrejë këtë ose nëse ka një observator të pagave, një observator shkencor të pagave, që të merret për t'i parë këto punë. Natyrisht unë nuk them, nuk jam kundër, ne jemi në ekonominë e tregut. Edhe njëherë po e them, pagat nuk e bën qeveria, pagat vjen në ekonominë e tregut. Por qeveria ka amortizator, ka instrumenta për të rregulluar raportet midis nivelit të pagave. Po flas në sektorin privat, se në sektorin publik është tërësisht në dorën e saj për të ndërtuar një sistem të balancuar moral dhe të dobishëm për shoqërinë.